Edhe këtë javë në rubrikën Po flitet se, do të japim lajme ekskluzive. Po flitet se këngëtare Agenta Ismaili së shpejti do të sjellë në treg këngën e saj më të re në bashkëpunim me reperin e njohur Dyton. Këngëtarja vetëm disa ditë më parë në rrjetin e saj social Facebook ka paralajmëruar për këngën e re e cila do të publikohet së shpejti. Kënga titullohet A e gati, ndërsa teksti është shkruar nga Ben Bima. Rezarta Shkurta, këngëtarja e cila i ka munguar skenës për një kohë të gjatë, për shkak të lindjes e vajzës së saj Herës, pritet të rikthehet fuqishëm. Këngëtarja Rezarta Shkurta sot do të prezantojë këngën e saj më të re tek e diela shqiptare në fazën e parë të festivalit Kënga Magjike. Përveç rikthimit në skenën muzikore, këngëtarja ka hapur dhe kompaninë titulluar Hera, e cila bën photoshooting dhe reklama për fëmijë. Po flitet se këngëtarja Alvana Gjata së shpejti do të vi me balad. Këngëtarja e cila është kudo dhe gjithmonë pranë fansave të saj nëpërmjet rrjeteve sociale, videoklipeve apo këngëve të saj, duket se dhe pas gjithë këtyre angazhimeve, ajo i është rikthyer punës për të sjellë një risi në treg. Pas këngëve ritmike si Disco Disco dhe Puthe, ajo po mundohet të sjellë një balad. Ditëve të fundit në portale të ndryshme është folur se këngëtarja Nora Istrefi, e cila disa muaj më parë i dha fund beqaris, është shtatë zën dhe do të largohet nga Dance With Me. Nora Istrefi, pas kontaktit me ne, na tha se asnjëra dhe as tjetra nuk është e vërtetë dhe ajo do të vazhdoj garën e Dance With Me. Por në të ardhmen mund të jemi një nënë e mirë, pse jo, por ende ka kohë, është shprehur Nora. Po flitet se këngëtari Hekuran Krasniqi do të vi me disa projekte të reja. Hekuran Krasniqi së fundmi ka qenë angazhuar me projekte në këngëtare së re Amantja, të cilin e realizoj duet dhe shoqëroj me një klip. Këngëtarja e re Era Istrefi, e cila ka bërë vujt të madhe në Kosovë me stilin dhe këngët e saj, ndodhet në Amerikë prej disa ditësh. Këngëtarja në Amerikë, konkretisht në New York, është duke zhvilluar një fotosesion me fotografin e njohur Fadel Berishën. Fotografi këto, të cilat janë postuar në rrjetin social Instagram të këngëtares dhe Fadel Berishës.